Dhe në atë ku, pre vitin 1999, dhe në vitin 2000, kemi pas 29 aktakuza ndaj sërbëve të ngritura nga prokurorët vendorë. Kemi pas 3 aktakuza të ngritura ndaj komunitetit malazez dhe 1 aktakuza të ngritura ndaj komunitetit shqiptar. Por, si duket, kjo ngritje reagim edhe të faktorin ndërkombëtar në atë ku që ishte instaluar unë miku përkatësisht në atë ku dhe përfaqësues si special I sekretarit të përgjithshëm që ishte edhe si organ kryesor apo institucion kryesor në Kosovë qoftë në aspektin ekzekutiv por edhe legislativ, vendosi në rritjen e kompetencave të prokurorëve dhe gjyqtarëve ndërkombëtar, përkatësisht gjyqtarët e unikut dhe prokurorët e unikut, me çka e morën edhe kompetencën ekskluzive në hetimin dhe gjykimin e krimeve të luftës. Kështu që prej vitit 2000 deri në vitin 2008 kemi një përkatësisht ndjekje, hetim dhe gjykim nga prokurorët dhe gjyqtarët